edhe pse kemi si grup parlamentar shumë mbrojtje në këtë projekt ligj, un po i përmend disa që i konsiderojmë që janë të rëndësishme dhe përmbajtësore. Aktualisht kandidatët për gjyqtar është dashur që ta kryejnë një trajnim fillestar dhe pas trajnim fillestar të obligueshëm dhe pas këtij trajnimi të hyjnë në një provim të veçantë dhe më pas të emrohen si gjyqtar. Gjithë këtë procedurë pra e realizon Instituti Gjyqësor i Kosovës. Tani me ndryshimet e propozuara thuhet se një herë emrohen si gjyqtar dhe më pas trajnohen, pra në afat prej 12 muajve. Nuk ka një arsyetim konkret se pse tani po kërkohet kështu dhe përbindjen tonë nuk është veprimi duhur ose propozimi drejt, meq nuk kemi një arsyetim, sepse si kur ta kishim arsyetimin, do shta dhe do ta konsideronim, mirë po nuk na ka arë një arsyetim, sepse po kërkohet që të bëhet këj ndryshim që përmendimin ton është të për i rëndësishëm. Mendoj se shumë mirë do të funksionon të që fillimisht të trajnohen dhe më pas të emruhen si gjyqtar të gjykatave. Sepse po shëndrohet Këshilli Gjyqësor i Kosovës dhe Këshilli Prokurorial i Kosovës si institucione arsimore të cilat organizojnë provime për gjyqtar dhe për prokuror. Ne kemi Institutin Gjyqësor të Kosovës dhe përbindjen tonë deri më tani për atë sa ka pas mundësi Instituti Gjyqësor i Kosovës e ka bërë punën ose e ka bërë ngritjen profesionale të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Në nenin 8 paragrafi 4 thuhet se gjyqtarët e emëruar do të vlerësohen pas përfundimit të trajnimit fillestar në përputhje me dispozitat relevante të këtij ligji. Dhe nëse mbetet kështu, pra që trajnimi të bëhet pas emërimit si gjyqtar, duhet të qartësohet se nga kush duhet vlerësohen ata gjyqtarë dhe mendoj se do të duhet të shkruaj që është komisioni vlerësues ose për vlerësimin e performancës. Në nenin 26 të kushtet për emërimin e gjyqtarëve, paragrafi 1.4 thuhet që të ketë të kryer provimin e jurisprudencës dhe për të eliminuar çfarëdo paqartësie ose për të mos lejuar interpretime të tjera duhet të precizohet që provimin e jurisprudencës të Kosovës, pra të Republikës së Kosovës. Gjithashtu në nenin 26.5 thuhet të ketë reputacion të lartë profesional dhe integritet moral. Unë kam një pyetje se ku e merraj kandidat ose gjyqtar, kandidat për gjyqtar certifikatën për reputacion të lartë ose profesional ose integritet moral. Pra, ndonëse kjo ekziston për secilin kusht, për gjyqtar, prokuror, mirëpo edhe çfarë do pozicioni tjetër, asnjëherë nuk specifikohet se ku ose kush e mat reputacionin profesional ose moral. Gjithashtu një çështje që është tepër e rëndësishme ka të bëjë me veprimtaritë profesionale. Në rrethana tona ka pasur shumë kritika që gjyqtarët dhe prokurorët kanë pasur më shumë se 3, 4, 5 vende tjera të punës, gjithësisht ligjerime nëpër universitete qoftë publike apo edhe private. Madje ka pas edhe zëra edhe nga vetë Agjencioni kundër korrupsionit që ka thënë që nëse një gjyqtar është ligjerues në ndonjë fakultet privat, atëherë ai nuk është aty pse është profesionist, por pse është gjyqtar dhe dihet se pse është aty. Në këtë projekt ligj nuk kufizohet ligjërimi, unë mendoj që është koha kur gjyqtarët fare nuk do duhet të ishin edhe ligjerus, pra që të ligjerojnë në universitetet qoftë publike apo edhe private, mirë po të fokusohen në punët e tyre që i kanë. Aktualisht i kemi 450.000 lëndë të pluhrosura në sirtarët e gjykatave dhe si ka mundësi që një gjyqtar të jetë efikas nëse i ka 2, 3 e 4 vende tjera të punës ose ligjëron në 4 e 5 vende tjera të punës. Madje edhe brenda orarit zyrtar, sepse i dime dhe makinat e tyre zyrtare që parkohen përballë universiteteve private. Pra, mendoj që kjo duhet të adresohet dhe mos i lihet që të jenë edhe ligjërues, mirë po nëse ka tepër kritika, siç e di që mund të ketë, atëherë me leje të Këshillit Gjyqësor të paktën 2 ose 3 orë në javë dhe jo më shumë. Pra, këto janë disa nga vërejtjet e lëvizjes vetëvendosje dhe gjatë kësa jave do të mundohemi që t'i shëndrojmë edhe në amandamente. Në parim ne e përkrojmë këtë projekt ligj. Faleminderit.